أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe të nderuar vëllezër të pranishëm e këtij xhami, Allahu na madhërisëm e falënderojmë për të gjitha dhuntit dhe begatit që madhëria e tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na begaton. Allahu na madhërisëm e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelal, i cili është një parivar dhe paortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisëm e vullosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet e të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë me rrëfimet kuranore mbi pejgambert e Allahut Dhul Xhelal. Rrëfimet ma të vërteta për njerëzit ma të mirë, të cilat rëfime kanë synimin për të edukuar besimtarët i thartë e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, që të jenë të përgatitur për të ballafaquar me sfidat dhe vështirësit të cilat do i godasin ata, dhe që të jenë të përgatitur për këto sfida dhe normalisht të triumfojnë kundër tyre për të mbetur monoteizmi i ngritur në këtë botë. Jemi duke folur për Hudin alayhiselam dhe popullin e tij Ad, dhe përfunduam në mësimin e fundit se thirrja e Hudit alayhiselam që ia bënte popullit të tij ishte thirrje të cilën çdo pejgamber, që nga i pari deri te fundit, ja kishin bërë popujve të tyre. Ajo është thirrja e tyre në adhurimin Allahut një. Do të gjithë pejgamberët e Allahut kanë potencu këtë fakt. Edhe rreth këtij parimit qarkullon e gjithë feja e pejgamberëve të Allahut Dhul Xhelal, adhurimi Allahut subhanahu wa taala, i cili i vetmi e meriton adhurimin dhe askush përveç tij nuk meriton adhurim. Askush përveç tij nuk meriton adhurim me të drejtë dhe me merit. Andaj, tha Allahu Dhul Xhelal, wa ila adin e khahum huda, kale ja kaumi abudullaha ma lekum min ilahin gajru, e felatet të kun. Dhe kujtoja adin, vlaun e populli, kujtën e hudin, vlaun e popullit ad, i cili i tha popullit vet, o populli im, adhurona Allahun, sepse ju nuk keni Zot tjetër i cili meriton adhurim veç ti nëse jeni të devotshëm. Po, këtu e përmendëm një element që është me rëndësi në komunikim me shoqëritë tona dhe popujt ton, është afrimi tek ata me fjalë të buta, me fjalë të mira. Andaj, Hudi a.s. tentoj të gjitha format me styre edhe me butësi të afrohet popullit të ti dhe të kërkon prej tyre adhurimin Allahu Dhul Xhelal, dhe tha, ja kaum, o populli, unë edhe ju jemi një popull, dhe unë brengosem për ju ashtu si brengosem për veten time, edhe u afroj juve këtë platform sepse jam i bindur se kjo platform është shpëtim edhe për mu edhe për ju në këtë botë, dhe është shpëtim edhe për mu, edhe për ju në botën tjetër. Andaj, pas kësaj përmendi elementin e nxitjes dhe friksimit, që janë komponentet të cilat Kurani i përmend në vazhdimësi. Plot ajete kuranore i nxisin besimtar dhe i motivojnë ata me bo vepra të mira, duke përmend shpërblimin që e fitojnë në këtë botë dhe shpërblimin që e fitojnë në ahiret, dhe friksimin e tyre nga veprimi i veprave të këqija me ndëshkimet që i marrin ata në këtë botë, nëse i bëjnë këto gabime, dhe ndëshkimet që i presin ata në ahiret. Andaj, Hudi alayhiselam i tha popullit vet,
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. كان فريك بر يو nga ndëshkimi i madh për ju ditën e madhe, ditën e kiametit. Andaj nëse ju i përgjigjeni thirrjes teme, Allahu i madhërisëm ka me ju dhonë jetë të këndshme në këtë botë. Ama nëse ju e refuzoni, atëherë un kam frikë për ju se kam i marrë dënimi i dhëmshëm apo dënimi i madh ditën e madhe, Shuara 135. Pra, këtë këtë regon kujdesin e madhë që kishte Hudi a.s. për të këshilu popullin e vetë, për të udhëzu popullin e vetë, për të regu dhe mshuri dhe kujdes ndaj tyre, që ata të shpëtojnë dhe të mos ndodhë me ta ndëshkimi i madhë, ashtu si që ndodhë me popujt para prak, edhe ata këtë e kishin të freskët në kujdesin e tyre, se ishin popull që kishte shpëtu pas përmbytjes që i ndodhi popullit e Nuhit a.s. të cilët refuzuan të pranojnë thirrjen e Nuhit a.s. Andaj, nëse ata i përgjigjen thirrjes e Hudit a.s. do të shpëtojnë, nëse këtë fakt ata e kuptojnë. Subhanallah, edhe na sot njëjtë, kur i ofrojmë njerëzimit thirrjen e Islamit, thirrjen e monoteizmit, tauhidit, thirrjen e shpëtimit, një pjesë e madhe njerëzve nuk dojnë me kuptu. Edhe për këtë shkak, sot një prej luftrave matë këqia që bëhot në botë është deformimi i fakteve dhe shtrembërimi i tyre dhe përzirja e të vërtetës me shumë të kota. Ajo që Kur'ani e përmen enten besul haqqa bil batil o tektumul haqqa o entum ta'lemun, ta vishni vërtetën me të kotë dhe ta refuzoni atë edhe pse ju e dini se ku është e vërtetë. Sot, ata që udhëheqin me botën e shojnë se Islami është një alternativë e cila dal nga dal po i imponohet botës, dhe ata duke parë rrezikun se me ardhen e Islamit dhe pranimin e tij si alternativë për problemet dhe zgjidhjet që i ka bota, ka mu prish rendi global i tyre. Dhe ata dhe humbin prestigjin, dhe humbin sundimin, dhe humbin hegemonin. Mundohen me çdo kush me largu njerëzit prej Islamit. Edhe kemi ardhur në drejgje që ti u flet me fakte dhe argumente bindëse, argumente të paluhatshme, vinë njerëz të lloj-llojshëm, edhe me titull akademik, edhe nga bota e politikës, ekonomisë, e do thot, dëfrimit, argëtimit, dhe mundohen me muhabete të kota me demantu këto fakte dhe argumente që ka pas, që i ka akoma Islami, dhe me to i imponohet njerëzve të pamvarun dhe njerëzve inteligent. Ama mundohen ata. Edhe situata është e ngjashme sot me atë që ka qenë me Hudin a.s. këtë rast. Fakte, argumente, thirrjen vazhdimsi, ata refuzim, kundërshtim, ignorim në vazhdimsi. Mirë po, pa marë parasysh se ka refuzim, është detyre jona na me vazhdu me thirrjen e popullit ton drejt Islamit dhe thirrjen e popujve tjerë drejt Islamit. Dhe pa marë parasysh sa janë përgatitur ata, sa nuk janë përgatitur, sa duan, sa nuk duan, na do vazhdojmë me thirrë ata që të adhurojnë Allahun një dhe të mos adhurojnë askënd veçti, nëse duan që tjenë të shpëtuar në këtë botë dhe në ahiret. Pra kjo ishte rezumeja e thirrjes së Hudit a.s., adhurimi me Allahun një, dhe rezumeja e thirrjes së gjithë pejgamberëve një pas një deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, do në këtë rregull: U'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Adhuron Allahun se ju nuk keni zot tjetër që meriton adhurim veç Allahut subhanahu wa taala. Pra, mesajji i Hudit a.s. dhe gjithë pejgamberëve ishte për t'i konfirmu pozitat e dy gjërave. E para, pozitën e Zotit, që është pozit e ati që meriton adhurimin, dhe i cili ka dërgu këto pejgamber me mesajt e tia të njerëzimi për t'a kuptue njerëzit, këtë rast ata që Allahu i ka krijuar, pozitën e tyre. E pozita atyre që Allah i ka krijuar është pozita
ibadetit ose ubudijetit, që t'jenë rob të këti krijuesit që i ka kriju. Me këtë raport, rob dhe i adhuruar, ndërtohet çka? Ndërtohet jeta e kësaj bote. Se këtë rast kur ti thu vetes unë jam rob i Allahut, nuk nënkupton se ti do thot je i nënshtruar dhe i përbuzën nga Allahu. Jo. Momenti që thu ti jam rob i Allahut, ti faktikisht e para tregon se e ke kuptuar qëllimin e krijimit tan. E dyta, e kupton se nëse i respekton kufi që ka caktuar Allahu, ti jeton më mirë. Dhe nëse ndjek udhëzimet e Zotit në këtë jetë, ti do kesh fuqi për me zhvillu jetën këtë botë dhe me bo jetën më të lehtë, edhe më të mirë, edhe më të begatshme, edhe më të suksesshme, jo vetëm për ty, por për këtë njerëzit që jetojnë atje në tokë. Andaj në 13 shekujt e kaluar kur Islami ka sundu, musliman e kanë tregu këtë praktikisht. Duke e pranu këtë pozit që Allahu ja ka dhënë njerëjut dhe duke e konfirmu pozitën madhështore të Allahut që është krijuesi jon dhe i vetmi që meriton adhurim, duke e pranu mesazhin e Zotit si udhërrëfyes në jetën tonë dhe pejgambert e Allahut si ndihmëtarët tonë në ecjen tonë këtë botë, na kemi bo të pamundshme që shumë shekuj me radhë për para popujt me herët s'kanë mujtë me bo, e kemi bo na si umet islam dhe i kemi dhonë botës që edhe shumë shekuj mas deri mësot dhe shumë shekuj më tutje në ardhëmëri më u shërby me kontributin e muslimanve dhe më ja letu jetën vetë vetës njerëzit në përgjësi prej kontributit madhë që kanë bo muslimanti. Sot sabah lezesha, dhe dhe subhanallah, kur ka ra perandoria islame në Andaluzi, krishterët kër kanë marë Spanjën, Andaluzi në ase kohë dhe kanë këthy pushtetin krishterë në Spanjë, kanë djek mbi 1 milion libra. Pa më do në atë kohë. Para 5-600 viteve, 700 viteve. 1 milion kopjet librave i kanë djek. Dhe kanë mbyt me qindra mijë shkencëtar musliman dhe musliman përgjithësi me zhduk çdo lloj gjurme të islamit dhe muslimanëve në Spanjë dhe në Andaluzi. A kanë arritë me zhduk gjurme të islamit dhe musliman? Nuk kanë arritë. Ashtu si kurse kanë arritë në Spanjë me zhduk gjurme të islamit që ka mbetë islamin të 8 shekuj, s'kanë mundësi me fshi gjurme të islamit për tokës në përgjithësi. Asnjëherë. Ani pse lufta është e egër, lufta është e madhe, lufta është e sofistikuar, bon bash krejt, po nuk kanë mundësi me zhduk ndikimin e islamit bot as atëherë e as tash. Pra kemi Allahun që është krijuesi çdo gjëje, kemi njeriun që është i krijuari i veçantë i Allahut Xhelal, Allahu është ai që meriton adhurimin, njeriu është ai që adhuron Allahun subhanahu wa taala dhe kjo është porosia gjithë pejgamberit. O ubudullah ma lakum min ilahin ghayru, adhuron Allahun se ju nuk keni Zot tjetër që mbeton adhurimin veç Allahut subhanahu wa taala. Andaj Hudi alayhi salam popullit vet ja kujtoi të mirat që Allahu ja ka dhënë. Edhe mbas këtyre të mirave do të kërkon prej njerëzve që ti përkushton Allahut. Edhe gjithashtu pak më herët e pash një sekvencë shumë të bukur në internet, një djalë i ri e pyet një tri tjetër i cili ishte ambient musliman, mirë po, shifeshte në pamin e ti, do thot dopsi fetare. Tha, a din do një sure nga Kurani? Tha, po, nuk më kujtohet diçka, po tha, nëse ti ja njës, do shta, jo, kështu e pyti, tha, a din sure në Keuther? Tha, nuk më duket se e di, ama nëse ti e thu, do shta unë mujë me vazhdu me ty. Edhe kuj, ja tha, e njësi, dhe dhëtë, inna atajna kel keuther, fasalli rabbi ke venhar, inna shenë një keu lepëtër. Edhe kjo e njësja dhe i mas, po inna atajna kel keuther, fasalli rabbi ke venhar, inna... Dhe shefe e që ka thotë, fa e di kuptimin e kësaj sure? Ta jo nuk e di, tha. Dhe në popu i musliman jo arab, nuk e di. Tha, Allahu i madhrishëm në këtë sure, thotë, inna atajna kel keuther. Ne t'ju dhamë shumë të mira. Do të fjala keuther është shumë.
dikush thot është lumi i xhenetit, kjo theri. Dikush thot kuptimi i tekstuali i fjalës, kjo u thër shumë të mira. Tha na të kemi dhënë shumë të mira. E ti çka? Fesali li rabbike wanhar, fal. Falu për Zotin tanë dhe thër kurban. Tha shefi Allahu të ka dhënë dur, Allahu të ka dhënë sy, Allahu të ka dhënë bukuri, Allahu të ka dhënë shumë të mira. E ti a falesh? E ti a sakrifikon diçka për Allahun xhelal? Kjo është logjika. Allahu na ka dhënë shumë të mira, sa na jemi falëndues dhe ti. Edhe Hudi a.s. këtë rast e përdori njëtën gjë. Ja kujtoj popullit vetë dhuntit e shumë të që Allahu va ka dhënë. Edhe na jemi ata atil. Allahu na ka dhënë shumë dhunti, sa jemi falëndues dhe ti. Po edhe na duhet me apërkujtu tjerëve sa Allahu u ka dhënë shumë dhunti, sa na jemi falëndues dhe ti subhanahu wa ta'ala. Dhe në surën Araf ajeti 69 Allahu dhujra tha wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di al-qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi bastah fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Subhanallah. Dhe këtë ajeti kena përmendni, po edhe pse përmendni përsëri, veç se na ndihmon për me kuptue porositë e Zotit. Kujtoni o populli jam, kur Allahu ju bëri u zëvendës, ju solli juve pas shkatrimi që ndodhi popullit e Nuhit a.s. Edhe me juve vazhdoi njerëzimi, sepse ju e dini, ata që shpëtuan nga tufani, këtë ishin besimtar, se në anijen e ti i përmë vetëm besimtar. Mirë po, pasi që ndodhia e tufanit, dhe jetuan disa shekuj njerëzit, për sëri u këthien kufrit. E Allah me ju e vazhdoi lojnë njerëzimit, e ju vetë se me qenë farëndrus dhe Allahot, se shpëtuat mendimin e tij dhe për hatër të besimit, ju përse ja kthej shpinën në Allahu te xhelal. Wa zadakum fil khalqi basta. Plus asaj, Allahu ju bëri juve edhe më të fuqishëm fizikisht. Do e treguam na këtë në tefsirin e ajeteve se Allahu i madhëshëm ka dhënë forcë fizike më të madhe popullit Ad. Wa zadakum fil khalqi basta. Pastaj fadhkuru ala Allah. Kujtoni dhuntit e shumë ta që Allah va ka dhonë, la allekum të flihun, nëse dojnë të shpëtoni. Dhe Zotën, njëra prej gabimeve matë mdhaja që i bëjmë ne, këtu që jemi në gjami, besimtarët në përgjësi, po edhe njerëzimin në përgjësi edhe ma shumë, është se nuk jemi të vedishëm për dhuntit e shumë ta që Allahu në vazhdimësi në gëzonë me to. Nuk jemi të vedishëm. Edhe andaj nuk kemi farënduës dhe Allahot ma aqë sa duhet për dhuntit e shumëta që Allahu neve na jep pa kufi. Plot, me nisë e me i njëmru, ato janë aqë shumë, sa që me dit edhe me javë, edhe me mujë me folë, na nuk mund përfundojmë të i përmend vetëm dhuntit e shumëta që Allahu na gëzën me të dhe na begatën. Mirë po, me gjitha të, dikush nuk i duken shumë këtë të mira që Allahu na i ka dhonë, edhe i duket se vet i ka fitu, se Allahu si ka dhënë kur gjo, dhe normalisht vazhdo nëj me refuzua adhurimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjeja tjetër që përdori Hudi a.s. komunikim me popullin e tij, dhe kjo është një element shumë i rëndësishëm që vlen për neve hoxhallarët dhe vlen për çdo njeri që do të më shërbi Davetin. Se Daveti dhe hoxhallëku nuk është profesion i cili paguhet me rokë, me pakë. Me gjithë se edhe hoxhallat, edhe davegjit duhet me jetu. Edhe për me jetu ata duhet kapital me pas. Duhet me pas burime financiare në të cilat mbështeten në jetën e tyre ekonomike e financiare. Ama ajo që është më e rëndësi është se hoxha dhe davegjit duhet me kuptu se nuk është daveti profesion i cili ka orar caktum. Për në orat 8 dhe në orat 4 si të dashpi punë në ora 4, mos ki punë, ma të punë. Je i lirë, nuk është kjo. Hoxhalloku, daveti dhe davegjiu e kanë këtë punë mision. Dhe kur e kiti mision, atër 24-7 jenë në shërbim të misionit. Sikur se njësit e veçanta të ushtrisë, të policisë, të shërbime të caktuar të shtetit, ata nuk mundet me qenë vetëm profesionalista, pa atët me pos mision mirëmbajtjen e shtetit. Dhe ata kur do që thiren për të kryjt dhe ty në tërra, i duhet me konë gatishmëri të plot
për me ju përgjigjë thirrjes edhe detyrës. Pa më do për punë, materialet të kësaj bote, ka njerëz që janë 24-7 në disponim të detyrave tyre. E hoxha, davetxhiu, dhe se cili që e shërben kauzën e islamit, du të me konë në shërbim të kauzës 24-7. Pa marë parasysh, a ka financimet mjaftueshme, a s'ka. A ka burimet mjaftueshme ekonomika, apo nuk ka. A ka rrogë të mira, apo nuk ka. S'ka lidhje. Ai duhet me kry detyrën dhe rolin e tij. Andaj, Hud alayhissalam për ta bindë popullin e vet, edhe një herë, e përmendi edhe këtë fakt, se unë jam të e bo këtë punë. Unë jam të e bo këtë angazhim. Unë jam duke folë me ju, jam duke angazhu, duke u lodhë, jo për me fitu pare për juve. Jo për me ma pagujt ju mundin temë. Po thjesht këtë punë e bëj, se kam detyrë për Allahu dhu gjelal, e pagesën me e për Allahu. Ju s'ka nevoj me ma ditë. Andaj u të regoj se nuk kërkom për tyre as pages, as pasuri, e as do një benefit, sepse davetin e ti e bën për Allahu subhanahu wa ta'ala, e ka marrë si detyrë dhe amanet prej ti dhe e përcjell tek populli vet për shkak se e ka marrë prej Allahut dhe për ta çuar në vend këtë amanet Zotit. Ubellighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Un i çoj në vend, do thot porosit e Zotit tem dhe un jam për ju këshilltar besnik. Do të kam në amanet, amanet e Zotit e çoj te ju. Dhe këtë amanet e për cili të ju me besnikrit plot. Nuk e ke që përdori ata. Për të bo famë për vete, për të bo pasuri për vete, për të bo autoritet për vete, për të bo pushtet për vete, për të bo ndikim për vete jo. Këtë e bëj që e kam amanetin të martë për Zotit edhe për cili të ju me besnikrit plot. Dhe tha, kjo është në Araf ajeti 68, dhe tha në Hud ajeti 51, ja kaumi la es'alukum alehi ajra, in ajri illa ala Allah, illa ala alladhi fatharani, e fela taqilun. Tha o popullim, on nuk kërkoj për këtë punë shpërblim për jush, se shpërblimi jem është tek aj që më ka kriju. Aj që më ka kriju. E fela taqilun, pëse zdoni këtë fakt ju me e kuptu. Shqipë, edhe këtët dy kompanit në shumë të rëndësishme, na do të mi kuptu e hoxalar në vitë parë, po edhe se cili që me ndonë se është duke shërbjuj davetit. Këtë të punë na du një bo për Allah. E them këtë sepse diku është ka nëre i bashkan gjitët karvanit të davetit me njetë se si tjem me këta fitojt diçka ekonomike, materiale. Ri me këta se të nejtë me këta bomi forth edhe kam dikim e në frigë njerëzit. Si të ri me këta, bom i madhë edhe njerëzit mjapin lirime ose mjapin përfitime. Këto njetën nuk janë të lejume tek hoxha edhe davetxhiu. Janë njetët gabume. Ne du të me bo shërbimin tonë dhe islamit për Allah, sinqerisht. Pa ku një farë prapavije dhe pa ku një farë interesit e përfitimit personal. Ne qenë Allahu rrugët pastaj, në ndimon Allahu, do të qaj kalabolok, na i leton problemet, është mabet tjetër, është shpërblim që Allahu ta sjell ty për shërbimin që e bën islamit, ama njeti nuk duhesh me pas, nëse ki atë njetë, normalisht e ti ke gabu dhe ke me pas logari për Allahu, dhe normalisht ke me dështu në misionin tanë. Shqip në tash, Hudi a.s. dal nga dal, ja të regon poplit ti, cili veç ma, po dëshmohet në çdo stacion të komunikimit se ka inat, ka këmbgulje në refuzimin e thirrjes së Hudit alayhissalam. Po tash Hudi alayhissalam ja tregon ligjet e Zotit në gjithësi. Dhe këto ligje jo vetëm nuk janë valide vetëm për popullin e Adit, po kanë qenë valide edhe për popullin e Nuhit. Po kanë më qenë edhe për popullin e do thotë Salihut, e Shuaibit, e Musës, e Isës, e Ibrahimit, e kitë për nga mërëve dhe të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe dhe sot. Salavatullahi wa salamu alaihi me gjmej. Për çdo kohë këto ligje ka me qenë valide. Edhe andaj, Hudi alaihi salam i shfrizoj, mi atë regu njërzve se shef në Allahu i madhreshem ka kriju ligje, bitë të cilët e zhvillon gjithësin, dhe fal atyre ligjeve, jetë e gjithësiz zhvillohet
në një kompaksi shumë të mirë, në një harmoni perfekte. Andaj, vazhdo jeta e gjithësisë me ato planete, me ato sisteme diellore, me ato yje, dhe nuk ka konflikt, nuk ka do përplasje mes tyre. E jeta shoqërore në tokë, për aq sa njerëzit i respektojnë këto ligje të Zotit, aq është e begatshme, e lehtë dhe e mirë. Nëse ata i shpërfillin këto ligje dhe i kundërshtojnë ato, jeta e tyre bëhet me probleme dhe me vështirësi të rrashë, sikur është sot në botë për shembull. Pri momenti që Islami nuk është forcë dominante në botë, nuk është forcë e respektuar në botë, ja bota si ndodhë, dhe më dhe gjdo herë vazhdimisht ka lufta, lufta e parë botnore, lufta e dytë botnore, luftat balkanike, masane luftat e fundit balkanike, tash lufta, do të luftat e lindjes mesme për viteve 90 e këndej, ku vajti Iraku, do të tash Iraku i dytë, Siria, Afganistani, Sudani, Libia, e kështu më radhë, tash përsëri lufta e Ukrajinës dhe ka me vazhdu. Ska me pas rahati përderi sa kemi në botë forca ushtarake politike të cilat janë kundër Islamit dhe normalisht nuk udhiqen nga mësimet e Islamit. Çka i tha Hudi a.s. në surën e Shuara e 124-135 u tha kështu. Idh kalehum e huhum hudun e latet të kun. Kur vlau i tëre Hudi a.s. i tha tëre, a zdoni me mbledhment, a zdoni me ju frikë Zotit, a zdoni me shpëtua, e felat të të kunë. Qka është kjo punë? Vazhdimisht për i këshiloj, vazhdimisht për i flasë, vazhdimisht për i bifakte, argumente, jesë putoni me marveshtë. Inni lekum rasullun e minë. On jam i dërgum i Zotit besnik. Nuk kisha vazhdu me ju ka të gjatë, si kur të mos më kishte detyru Zotit, e une kam besnikri ndaj Zotit dhe këtë amanet me besnikri e qëj të ju. Fëtë të kullaha wa ati unë, keni frikë Allahun dhe respektoni këto udhëzime. Janë të mirën tuj, ju do përfitoni, mos i kundështoni, mos i refuzoni. Wa ma as'alukum alihi min ajr. Dhe për këtë punë që e bëj, këtë lodhi, këtë angazhim, se nuk është një ditë, një javë, një muaj, po është vite në pyte, vite, dekada. Fa unë nuk presë shpërblim për juve, shpërblimin e kam të Allahu dhu gjelat, illa ala rabbil alemin, Allahu rabbul alemin është e që më shpërblim. Pastaj nisim ja kujtue zhvillimin industrial, urbanistik, e të bënu në bikulli riin, ajetën të abëthun, anë gjdo kodrin, ndërtoni godinat mdhaja, shenja, që shqive nga lartë, kote kote, pakun një farë nevoje, o të të khidhu në masani, ala allëkum të khludun, bëni ndërthesat mdhaja, kompanit mdhaja, zhvillimet mdoja duke me ndu se keni me metë për gjithmonë, se keni me vdekur, vë idha bëtashtum gjëbbarin, dhe kur të marshoni me një loj arogance dhe agresiviteti, për me të regu se na kemi edhe forcë ushtarake dhe kemi numër të madhë, fëtë të kullaha wa ation, keni fikë Zotin dhe respektoni këto udhëzime, wa të kulledhi e meddekum bima ta alemun, keni frikë prej ati, i cili ajë, ja u dha kret ato të mira që ju i dini. S'jan fitim i juvi, Allahu wa ka dhon. E meddekum bi enamin wa benin, ju dha begati dhe bakti të shumta dhe fëmi, wa gjennatin wa ujun, kopshte, fusha, bereqete dhe lumej, kroje, inni a khafu alikum adhabe jo min adhim, ua kanë frikë juve nga dënimi i ditës madhe. Sepse ju, s'po dëni me marrë veshtë. Me gjithë se Allahu këtë të dhuntë i vë ka dhonë, ju Allah vazhdoni në rrugën edhe në inatin tuj. Pra Hudi a.s. bëri një ndërlidhje mes vlerave imanore dhe ligjeve hynore. Kjo është shumë është mërësi me kuptuna. Edhe këtë loj logike duhet me artikulu na ma shpesh. Të gjithë na, që jetojmë sot në këtë dynjo, jemi të ndërlidhje në këtë formë. I kemi më njën vlerat imanore, më njën ligjet hynore, ligjet kozmologike. Dhe nëse na japim rëndësinë e duhur vlerave imanore, prej ligjeve kozmologike, Zotit është që na me jetu jetë të begatshme dhe të këndshme në këtë botë. Dhe në momenti që na nuk japim rëndësinë e duhur këtyre vlerave imanore, i përbuzim ato,
i shkelim ato, u akthejmë shpinë atyre, është prej ligjeve, kosmologjike zotit, na me jetu jetë të vuajtur, jetë, dhe më thonë, me shumë probleme psikike dhe fizike në këtë botë. Edhe na jemi dëshmitarë sot. Sot bota, shumica dërmuese e botës, për 8 miliardë kusur njerëzve që janë në botë, dhe thotë, 2/3 janë pa iman. 1/3 është me iman, ose 2/4, 1/4, 3/4 janë pa iman, 1/4 është me iman, se 2 miliardë pik 2 janë musliman, 8 miliardë e kusur janë njerëz, 6 miliardë e kusur janë jo musliman. Pra 3/4 e botës janë pa iman, 1/4 është me iman. Pjesa më e zhvilluar e botës është pa iman, pa islam. Ata kanë zhvillim ekonomik, tamam si populli Adit. Bëjnë zbulime shkencore, bëjnë avancime, bëjnë shpike, zbulime që askush së nështijet me ta në botë. Ama a janë të lumëtur? Nuk janë të lumëtur, nuk e themi na, e thënë ata vetë. Merin deklarata miliarderat, njëzit e famshëm, politikante tyre, ata vazhdimisht, në momente kër janë pushtet, normalisht duhet me aktru ata, edhe me folë ajo që e ka agendë me folë, a momentin që delë për pushteti, ose delë për politike, ose delë për prej fame dhe autoriteti, a i fillon me të rëgu e realitetin. Edhe ata të rëgjën se na kemi vuajtje shpirtnore, na kemi depresion, hapat më shumë të qëshiten në perëndim, janë antidepresantë dhe më dhëmë. Edhe këtë të është këtë dëshmi se, vetë numri vetë vrasjeve me më dhështë ata, këtë të janë dëshmi me statistika konkrete që të rëgjën se ata, me gjithë se ekonomikisht, ushtarakisht, shkencëtarisht, teknologikisht janë shumë më zhvilluar, ama shpirtnisht, moralisht janë katastrofë. E kjo është ajo që na duhet me pas parasysh. Se te na për shembull sot për momentin si musliman nuk kemi zhvillim teknologjik, nuk kemi zhvillim shkencor, nuk kemi zhvillim ushtarak, nuk kemi zhvillim qytetërues dhe civilizues, mirë po përsëri jemi shumë më të kënaqur se këta. Pse? Se halatën e ka shumë vlera imanore janë të zbatuara, të implementuara, se cilë këne. Normalisht, si umet kemi shumë mangësi, ama si individ, kemi shumë vlera pozitive. Kemi besimin në Allahun, kemi besimin në ringjallje, kemi besimin në halal, në haram, kemi besimin të njëri tjetër, kemi përkraje, solidaritet, humanizm e kështu me radhë. Vlera pozitive që na japin neve lumturi. Normalisht, e kemi edhe atë mërzinë dhe shqetësimin, pse na si musliman sot nuk kemi në pozitën që e meritojmë, ama në përgjithësi jemi shumë më të lumtur, shumë më të kënaqur se sa perëndimi. Për me kuptuar edhe njëra se besimi në Allahun i madhërisëm, adhurimi ndaj Zotit, kërkimi faljes prej Tij, braktisja e mëkateve, pendimi tek Ai, na japin komoditet ekonomik, na japin rahati ekonomike, na japin mëkëmbje civilizuese dhe qytetëruese. Faktikisht neve na ngrisin dal nga dal me marë pozitën që na e meritojmë. Edhe andaj e lidhi këtë ma që thash në fillim. Për shkak se bota për e sheh se Islami s'mund zhduket dhe sa i dal nga dal po ngritet nga goditjet e shumta që ka nërzu, ata mundohen përsëri me bën një pengesë mes Islamit dhe njerëzve, duke e etiketuar me Islamin me lloj-lloj etiketash e fundit që është përdor Islami dhe terrorizmi e fundit. Nuk është kjo që kam e përfunduar me kaq, mirë po e fundi që është përdorë është kon terrorizmi. Besoj që keni informata, nuk ka shtet në botë, musliman edhe jo musliman, i cili nuk ka sjell një pakoligjesh që e luftojnë terrorizmin fetar. Anë shumë vende e kanë emërtu drejt për terrorizmin islamik. Shumë vendet botës e kanë qështu në mirë të drejt për zërë, përse kjo është e pa drejt, si konstatim. Që nuk është e vërtet. Se nuk ka fakt e mendelit islamin me terrorizmin. Ama shumë shtete në botë kanë pru pako ligjesh për të luftu terrorizmin islamik, dykun për me bo mabut terrorizmin religios, dykun për me bo mabut ekstremizmin e dhënshëm, dykun me bo për mabut terrorizmin pa e përcaktuar çfarë ngjyre kaj. Ama kretë këto e kanë qëllim islamin.
sepse praktikisht këto ligje se janë përdor kundër askujt tjetër përveç kundër muslimanëve. Me këto ligje janë mbyllë shumë shoqata, me këto ligje janë mbyllë shumë xhamia, me këto ligje janë mbyllë shumë hoxhallar, me këto ligje janë internu, janë dëbu, janë përzon njerëz me leqenrin përhershëm, me dokumente të rregullta, shtetet perëndimore janë përzon për vende të tëra. Do thotë kanë përdor këto ligje për me e largu secilin i cili ka pas mundësi me lanë gjurmë pozitive islame në vendin dhe komunitetin ku ai ka punu. Edhe kjo këtë me kuptu se domon, ata kanë një panik, ata kanë një frik. Normalisht nuk është e arsyesh me kjo frik e kjo panik, por që ti bësh, s'ka ilaç për frikën, thënë. S'ka ilaç për frikën. Andaj, Hudi a.s. edhe njërë i drejtojt popullit e ti, në surën Hud, ajeti 52, ja kohëm, i staghfiru rabbekum, o popullit jem, kërkon i falet e zotë juaj, thumë me tubu i lej, pas të i pendohin të kaj, jurë si lisema alikum i dërara, ja qonë qilin me shinë në bëllëk, o jezit kum kuvëtën ila kuvëtikum, o ashton forcën fizike që vakadhon për në start me forcët madhe, o alat të vëllë u mëgjrimin, e mos ja këthen i shpinën këtive uzimeve e të bëhen i kriminal. Kjo është në lidhja. Nëse ju, esë një rrugë dhe zotit, do keni dominancë matë madhe edhe matë gjatë. Nëse ishmange një udhëzimeve të zotit, normalisht mund të keni një hujum, ama është i shkurt edhe i vogël, edhe shumë shpejt përfundon a i hujum i ujë. Për këtë shkak, pej ligjeve të zotit, që sundon këtë botën, është se bota, gjithësia, dhe të mirat e gjithësis, një ndorë në Allahu Dhul Gjelal. Dhe kujt do në mja dhonë, ja jep. Dhe kujt nuk do në mja dhonë, nuk ja jep. E nëse njerëzit i besojnë Allahut, e adhurojnë atë, e respektojnë atë, dhe e përdojnë këtë forcë, dhe këto dhunti, për të zhvillu jetën bitok, atër Allah i madhishëm vashton të mirat, edhe vashton gëzimin dhe begatin atyra. E nëse ata jepen pas gjunahave, i keq përdorin këtë dhunti, janë mos minjos dhe Allahut për këtë dhunti, deri sa vinë edhe mohojnë Allahun Dhul Gjelal, normalisht sa Allah i madhishëm i ndërshkon ata dhe i shkatron. Nëse e frandojnë Allahun për të të mira, Allahu vashton këtë të mira edhe vashton forcen, vashton bereqetin edhe vashdojnë me qenë model për të tjerë. Kështu ka qenë me umetin islam në shekujt e partë të prandurisë islame. Khilafetin e halifeve të drejt, khilafetin e Emevitve, khilafetin e Abbasitve, khilafetin e Seljukve, khilafetin e Osmanlive, janë konë model. Me gjithë se edhe ta ka pas gabime, po antë pozitive, dobija që ka po njërzimi, kanë qenë shumë matë mdoja ka shikabime që kanë bo ata. Edhe në kejtë botava ka po hajrin në tyre. Edhe Allah u Dhul Gjelal, për dej sa ta ka, ka qenë rrugë Zotit, va ka shtu të mirët. Në momente që ata kanë ra, Allah i ka zëvendësu me një popull tjetër, për shembull e me vetëve, kër e kanë majtë mirë, u ka dhonë pushtet, kër kanë fillu me keqë përdorë, va ka marë, va ka dhonë Abbasitve. Abbasit e kanë majtë, kër kanë fillu me keqë përdorë, va ka dhonë Seljukve. Seljuk e kanë majtë, kër e kanë hupë, e kanë majtë, ka kalu te Osmanlit, edhe Osmanlit, kër e kanë lëshu, Allah va ka marë. E të ashtë muslimantë nuk e kanë atë pushtet edhe ato mirësi dhe ato dhundi që kanë pasë për parë. Por, për dalim për popëve të kalum, Allah i madhëshëm ata i ka shkatru të rësisht momentin që ata kanë mri në këtë deregje që mos me përfil as pak udhëzimet Allahut Dhul Gjelal. A më umetin islam nuk ka shkatrim të rësishëm, por ka dopsim edhe pastaj ka rrimë më këmbje, rikëthim. Deri kur, deri sa të vend koha e kiamet. Kur vend kiameti, normalisht atëre dopsohen musliman edhe zhduken ata edhe ndodhë kiameti. Kjo është e përket komunikimi që kishte dhe thot Hud Arisa me popullin e vetë. Këto do, e pare ishte i thirja të nadhurim në Allahun një, e dyta përdori gjuhë afrimi me ta popullin, e treta përdori metoda të nxitjes, motivimit dhe metodat të friksimit. E treta, ose katërta, përdori
metodën e parë lajmërimit, për atë që i pretë, nësa ta vazhën këtë rrugë. E pesta, u të regoj se, këto mirësi që i kanë, nëse dënë me vazhduë, duhet me e besu Allah. Në kërku falje për ti për gabimet. Nëse ata nuk e besojnë Allahun, edhe nuk kërkojnë falje për ti për gabimet të tëre, Allahu ka me i shkatru. Nëse etin u dhe Zotit, Allahu ashton begatit edhe dhuntit. Me gjithë se Allahu ka dhonë, Allahu je. Nuk dojnë atëre. E 67, ose ndërkohë, ishte se këtë punë e bën për të me fitu kënaqësinë Allahut. Nuk është kjo profesion për përfitime, dhe kjo është një akuzë që zakonisht e bëjnë hoxhallarve, organizatorëve davetit, bashkive islame, se a ju keni këtë për biznesi, keni për përfitime personale, keni për pare. Puna me njerëz është punë e rëndë edhe lodhshme. Askush nuk e bën për pare, sepse do thot ka shumë opsione tjera për me bë pare. Normalisht dikush edhe mundet me lajfit edhe me devijun këtë rrugë, edhe me u prish në jetë, ama në përgjithësi shumica dhe mund të njerëzve këto punë i bën për me fitu kënaqësinë Allahut dhe si detyrë dhe amanet për ta shpëtu njerëzimin. Se të bindur dhe të vëdishëm se nëse njerëzit largohen nga rruga Allahut në gjelal, shkatrimi ka me ardhë, i ati popullit, i ati atyre njerëzve, i ati vendit, në atë kohë, dhe s'kan me mujtë ata me shpëtu për ndëshkimet Zotit. Qëmë ndëshkimi me kriza ose me fatkeci të ndryshme, qëftë ndëshkimi me munges të jetës e lumë të në jetën e tëra. Gjera që, na i shohim vazhdimisht dhe thotë se janë të pranishme në mesin e popullit tonë. Dhe pas kësaj, kalim tek dilemat që i plasuan populli i Hudarizëm kundër Hudarizëm. Edhe kjo është një temë që e shohim në në vazhdimësi. Jo muslimanët, kur duan të refuzojnë islamin si opcion, si platform e shpëtimit, ata përhapin lloj-lloj dilemash, lloj-lloj akuzash, lloj-lloj dyshimesh tek njerëzit, edhe me to i ushqej njerëzit pa fakte, pa argumente, që ata në përmes këtyre dilemave, dyshimeve, akuzave, të kundërshtojnë islamin dhe të largohen prej islamit. Edhe sot e njëta përdoret. Vazhdimisht, ki lloj-lloj akuzash që i bën islamit me burimet pa verifikume, me deklarate të pa verifikume të njerëzve gjatë historisë, thjesht me ardhë deri një konstatim se islami është fe e beduinve, e shkretinës, është fe që s'ja shef hajrin kërkosht, është e dëmshme, dhe thot, janë njerëzit që janë fetar, nuk janë inteligent, nuk mendojnë, nuk analizojnë, nuk janë intelektualisht të ngritën si pas tyre, andaj s'ja vlenë më morë me islamin. Ashtu ata lansojnë vazhdimisht akuza. Dilema që i kanë lansu populli Ad kundër Hud alayhiselam dhe përgjigjen e tyre do e shohim inshallah tani në ditën e ardhshme, duke lutur Allahun e Madhëshëm në ditët e dobishme dhe veprat mira, në fshijet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur na ka bashkuar në këtë xhami për të marrë mësime dhe porosi. Allahu i Madhëshëm na bashkoft në xhendër firdos me këta pejgamber të mëdhtë të Allahut xhelal, në veçantim me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, wallahu taala ala sallallahu ala Muhammedin. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.